Në bos të drejtës, po çfarë drejtët, hamomit, në bos të drejtës. Po që ti për mësua. Ah, me bo më fapu, që blum. Ala, ala zemër. Ala. Ala zemër, shënja mikrofonin. Alo, alo, zemër! Kujna po i thu zemër, bre? Po, jo, jo, kështu kesh ty i hongër dhe zemër, po më nejtë dhe zemër në dorë, dorën zemër, adin zemër në dorë, këtu më pështjel goja në zemër, thash zemër. Se ju... Ti po në zemër, a? Më falë, që shtho? Po dhe ti po në zemër, a jon? Po i zemër ti vishka në zemër, apo dhe më të pru qka pëda, apo dhe rëcek të bi. Po ti vish kalzëm që apo të hadh, vish hape guen, apo dhe mushknit, vesh, ka ti bi, apo dhe ilsen. A, apo dhe, apo dhe, ata, një kryt lëpës me brina. A ne ata mishin në me brina, po i miro. Apo dhe troj zemër, se ti as trunski, as i... Ti vish hape guen, kalzëm që apo dhe në atë... Jo, faleminderit, veç bona hajgare. A, brev gjithë, humurën e mire ke pasë përbat në DVD për vitë i. Heja, kem super provim. A, da, qëku që kam. Për të baj be 99.99% adi ujë. Po, a, je vend dhumë, thash biblet, të mësoj me ty, son, e s'ku mësoj asë një tro. Po normal që i vetëm e kur me kërkanë që më kohë. Okej, që i mora librat dhe erdha vronë edhe po mësojmë bashkë. Po i bukur jam blë, më pasqyre, a jam i mirë? Po, ani po mësë ma barrasë po, po. Po, zëtë. Qa me bo mëllë po vjenë kuku, kur njetë gëzim atë masë për posë vëqë kur ahinë atë. Kuku erë që dira po pa takta kuku, qa me bo zëtë zëtë kuku. O, në në dhejë. Të, në shlime, më së mërzit, jo më të fartë, o, po të fartë mërzit një mëra. O, Samir me konë studentë, hej, o, hej, o, Samir me konë studentë, hej. A hej, o së mirë me tharë se më në në konvikt, a hej, a hej! Vitë ka mujte, që vole... Qka, u vënove që se qele dherën dhe i tash? O, la më fështjel kodi që adisha. Po, a që shëkesh? Hajt, hajt. Ullu, ullu. Po. Pse përrem kom, hajde ollë. Ani, hep që po ullë. Hajde më rollë, më sotot. Ja, ma mirë përrin kom, se dhe prononza ma mirë, kështu. Allah i lash, a ishtë nëzet brehe që jashtë se këtu kolla. Po, Allah shumë ishtë nëzet. Po, dhe, ka se po ullëna. Ani, hajde. O, kuku. Ojnë. A ki këti në goma? A ki klim dhom? Klim, po, me qështë gjëtë, alë që klimin të bajru si i këtuhen. Po, mosëm këshërme. Po, do me të këshërme, da. Sa, numërë...
Te am këtë thirë më ma vetë numrin e këpucës, a për çka? Jo, pa thash adin edhe në kitë. Shumë për bërë gjekë mas iftarit. Ani, a dhe me vetë në isen anë. Po, vëladesht, a me të vetë, a i kitë të prenda jo? Po, jo. Po, qësh pa ki qefti, a mi pas, a me s'mi pas? Ona, jo, la nuk kom qef me i pas. Jo, la unë i kam, po. Ska lidhje, mre. I qesh, bazar i qesh. A i në remin e por për dhe që në rinë një në Nuk kom rënsi, atë në bon të lidhje. O bom, mre po dollu, mre që nuk e thirëm djallin ma mirë, se nashta nuk e këtu, e bom i hurë, jesu mi të shkëndikti, bom hurë? O, s'ka, ka shkën, këtu ashtë, o, djallin jem! O, katënor, oj, që i mizë? Janë anëmjëtën miskjoja cilët, gëmë! Ha? Po thëmë, më s'piskit se këm vikë njerëzit i mësueni që për gjumë, ja, katënor! Po e përdi se në katunë s'jem, po këtë katunor janë këtu! Që... Si, e, mamëre! Na me të mbrezë... Hajde në këmë shburë, hajde! Ku ku qëfar flodhe i për më vjenë? Sali mu kopë me shku në Gjermani i Paris! Ha? A janë ufo, a shkajnë këta? Hajt që kem, hajt në natë këtë! Bo, qërë të vitë? Që njërë, që, trafi për fërë mua një, momaj, se... Pasha shpirtin e nësë... E bo një bje në unë, në rujë! Në shpoli ti e që jesë brinë stadion, e që shpojnë, na kënë gritë një... Kërët një bje kena që shtu mërthejet, dhe tani shka në njënaj! Hajde, Ej! Hajt, ami që kanë! Hajt, s'këna orë të t'jollin këmë vikë! Që? A, ndërën që kje! Hajt, a ne që kanë! Hajt, se ma i ke këtë izën të fukë! Zotin e vropë! Në ta, hongë, shaha! Re, zotin e vropë! A, të këshën dërë? Tak, tak! Baba, dim li me fenerë! Oj, ti gru, a ke gatu? O, pasha zotin, oj, sali këm harru me qërë dhe knej? Qo, me kop shkomin të athej dhomin! Ajme me sëmë tërshë me kop të kitët të prekishtin! Tak, tak! Ajder! Në, që e behishmi të gotat? Nënë? Oga jam, oga! Oge? Nënë! Nënë, og! Po qka? Nënë, o, që ka ka bërë budolli karotilit të ndite, përse përri për jashtë, a? Tjela shtu e pak i trullatit të krej! Po, pëse nuk om thirë që mërë po herë, po thirë? Pëse më qakurin e për të këtë i? Po jo! A je këtë djoli jam? Jo, no, nuk jam këtë, jam bibliotek të mësu! A vjem a mund? Jo, se kam prëvim, kam me mësu atje! Na, po hi me ti hajde! Po, Sofi, në cilin vetë bra që kërë? Në vetë dhejtë! Qush ban vetë dhejtë, s'ko vetë dhejtë? Që s'ko, valaj se di që dhe djetë fakultetesh! Graja! Gjallem, po himna e ti tani kur dilsh? Hajde, pej, kur? Hip shkallve që ashtu? Shkallve e not, hajde shkallve. Shkallve të pshili diren, se... Pasha zoti, bëllë paskaj dirët, hirej paskaj. O, prite djalli jem hetë dënë zhoan! Ti, a jetë mësu, a të dollë me femna! O, luja djalli, nënës luja! Se që është nuk i me krye? Bibliotek ban e lumen! Bal, po më nëna me lu, po s'pa lu? Kush jenë mërë këta njerës? Këta njerës të humë, po janë këta. Po që është je që i ka jam? O që jaft pas keftuf, rjaft me hremet. Mermatore. A je mirë në? A je mirë në? Në? O, sëtë, vesh pak e desh. Më përftuf, është e mërë të knej? Më lëv, a? Ku t'jolli janë farije pas ke morë ku t'i t'jen shtikla. A për m'kallë dhënë ti mu kush jenë qëta dhe? Oga, po më le... Nona. Oga, po. Nona. Ti jam këthonë që si kom prëndë? Jej, ko pak! Ko. Dhe një kojnë.
Si që, në fakt, unë i kam, pëmrej si kam, i kam, a di kom post, mu i mësmi post. Pëmrej e të ka, u të ka. Që de facto i kam, mo, në fakt, si i brenon, në fakt, de facto i kam, a di që... De jure! De facto, de facto, hajde! Qëre bre këta dhe pak e shkojnë ta mo, shkojnë, shkojnë. Jela se kem jetë, e përshvëlla që ilin, erdi ome në kalumi, thash ka shkojnë se s'pëkëm kuni hen. Ani Hall, reproti me djolin tënë se në shpitonu në shkova, kalumi shkët mirë. Rancë. Vesh pak ojë, e mërë, në gëmbre ti... Ti e kë rancë atje. Po, ti adi më bërë, për ty pa gjithë shka, adi shumë për ty këtë pasullin e menë, se se ha. Rancë. Po, adi bre që për ty, lona në atë në Meksi Farkuofe, bre, në të në vekë për... Me mosh! Për ty pa gjithë shka, mësë shka. Oh! Get to my skin, come on,